Kthojnë, kur ka thonë Gjebrail Eminit, nga të pakta krijesa që i friksohen shumë Allahut Xhelle Xhelalu është Gjebrail Emini, se e njeh shumë mirë fuqinë, pushtetin absolut që ka Allahu Madhnushëm. Dhe thonë, kur i ka thonë Merjemja që unë i kërkoj mbrojtje të gjithëmëshirshmit nga ty, nëse i friksohesh atij, thotë është rrëzuar Gjebrail Emini nga frika për Allahut. Ka rënë. Mbasi është ngretë, Gjebrail Emini i friksohet shumë Zotit dhe e madhëron shumë, megjithëse është krijesa pothuajse më e madhe që ka parë nga krijesat e Allahut të Madhnushëm. Transmetohet transmetim të vërtetë i ka 600 krat të mëdhej dhe ndoshta universin apo tokën apo sistemin diellor apo galaktikën e mban vetëm në një nga flatrat e tij gjigande dhe të mëdha. Po kur i përmendet Allahu ai rrëzohet dhe bjen gjetje ta alivanosur. Kur ka qenë me pejgamberin alayhis salam natën e Miraxhit, kur kanë arritë në Sidretul Munta dhe pejgamberi i është në ju me vazhdua dhe pak më shumë, i ka thonë o Gjebrail po ti, tha o Muhammed, muri Zotit është me ty, drita Zotit është me ty, ti tha do vazhdosh, e unë tha po e u dhe një hap digjem, tu e kanë kafirin tim, i ka thonë po unë ku jam tretur o Gjebrail, po unë kush jam, tha muri Zotit është me ty, do t'janë hap pamje, drita dhe nuri pa imagjinueshëm për të vazhduar pejgamberi alayhis salam. Thot fillova të ngritem dhe shikoj Gjebrail Emini. E ka përshkruajt si një zog i lagur i strupur nga frika për Allahut. Thot unë ngrita për të afruar më shumë, më shkum si drejtu e mund ta natën e Miraxhit. Kur kam pasur Gjebrail Eminin, ishte strupur thot si një zog i lagur, i strukur nga ajo fuqi e madhe që po ndodhte dhe nga frika dhe respekti për Allahun e Madhëshëm. Ky është Gjebrail Emini dhe kur i ka thonë Merjemja kështu, ai është rrëzuar nga frika për të madhit. Zoti është ngrit dhe i ka thonë, unë jam i dërguar i Zotit gjithësisë për të përgëzuar ty me një djalë. I thotë, si mund të kemë un djalë kur jam e martuar? Tha i madhi, Zot bën çfarë dëshiroj, i thojë diçka u bë dhe ajo bëhet dhe kjo është shumë e lehtë për të. Dhe pastaj vazhdon se si mbetet Merjemja shtatzan dhe Zoti jep Isajin alayhis salam dhe e bën pejgamber të madh dhe mrekulli për botën.